Pajë të asaj që ka ndodhur, të bësh portretin e tij, si e ke parë ti. Që duke ditur që do të lezoj tash. Edhe un kam shkruar takimin me të, më duket se zhbotuar pas vdekjes, për këtu ka qenë ajo pabesia, domethënë që u kërkua para vdekjes, para një vit e gjysmë ose një vit para vdekjes, dhe u botuan sikur pa u dhënë sqarimi kur janë shkruar. Mirë po, kish fakti ishte i njohur, mund të verifikohet detajisht. E kam përshkruar, më duket, saktësisht takimin, është sa më kujtohet. Nuk ka asë elogje, asë kështu, nuk ka asë. Ka një përshkrim saktë, sigurisht, duke thënë kryesisht përshtypjen e mirë. Edhe mund të them se përshtypja, ashtu ka qenë, nuk mund të them se kam pata nga këtë takim një përshtypje të keqe. Ai ka folur, ka qenë një takim 2 ore gjysmë, ku unë kam folur disa minuta, dhe ai ka folur 2 ore gjysmë. Pra, po, është e vërtet. Dhe unë kam... Sepse raporti është kaq shumë fish, se sigurisht duhet të ketë një domethënie. Domethënia është, në qofë se mund të kërkojë domethënie, është kjo që... Ai kërkojë dhe la, kërkojë të linë të një përshtypje të mirë. Të regojë për mbledhjen e Moskës, një sërë detaje shumë interesante, bëri portretizime të personazheve, tregoi gjendjen e vet shpirtërore, trazimet e tij, tregoi kujtime nga Gjirokastra, tregoi domethënë foli vazhdimisht. Duke dashur kryesisht që të jam i sigurt që sigurisht normale është një shef shteti, një shef partie, një shef një epoke që ai do merrte emrin e tij, si thuaç, do të dëshironte të lindte një përshtypje të mirë ndaj shkrimtarit. Tash i vjen pyetja, po shkrimtari ndaj ti. Fakti që unë fola shumë pak, do të thotë se me sa duket përshtypjen e kisha dhënë me librat e mia dhe ndoshta edhe nuk e kisha ndorë të flisja ose jo, shumë se dhe s'mund t'i prisja fjallën, po edhe mund të ndërhyja. Më kujtohet një detaj, njëherë i thash, jam dakord me ju, shokën e verë, dhe aty për aty thash, po, kënë njëri s'ishtë mësuar dhe gjoj këtë, jam dakord. Një gjithë në e themi në jetën e përdiqme, dhe thash më mirë të kufizoj fare të folurin, edhe kam dëgjuar, normalisht kam dëgjuar, shka thënë. Nika, letërsia nuk ka frik nga regjimet politike, qoftë edhe ato diktatoriale, sa ka dërë edhe më pas shpjegoj takimin me Enver Hoxhën, si që thotë e pohon edhe i vetë, ka patur një stigmë për takimet e ti me Enver Hoxhën dhe marrëdhënien me regjimin në veçantë me diktatorin. Pra, në atë kohë, mendoj se shtëpia e diktatorit ishte një sësi shtëpia Katares, pra Katares hynte dhe dilte aty, e pohon vetë këtë gjë. Në fakt, me sa tregon Katares, është komplet e kundërta. Edhe faktit edhe dëshmit nuk në qojnë mëtej, se sa kaq. Ka pasur një takim mes tyre, i vetëmi takim në mund themi i jo rastësor, po i planifikuar. Duhet kuptojmë që Ismail Kadarea në atë kohë kishte krijuar një emër, kishte krijuar një korpus veprash, dhe vëmendja e diktatorit do të përqendrohej tek ai i cili po mizotronte në botën e letrave dhe të mendimit shqiptar. Mos harrojmë që kemi një diktaturë shumë të nxarë, shumë të përgatitur në shkuptim, do thoni ju. Mbikëqyrte tërësisht procesin krijues në Shqipëri, në letërsi, në kinematografi, në dramaturgji, i kishe në premiera, filmi para se të shfaqej do të kalon të njerë në një sit, dhe direkt do të shikoheshe nga diktatori, çdo vepër lexohej prej tij, veçanërisht veprat e autorëve të rëndësishëm, sigurisht, kështu që e gjitha ishte një proces censure, mbikëqyrje dhe matse, për të parë se deri ku po prekeshin limitet e diktaturës. Sigurisht, Enver Hoxha mendoj e ka planifikuar, e ka pranuar në vetë vete që Katarea do të ishte gjithmonë për te i konturëve të sistemit që a i ndërtoj dhe e mbante për gati 4 dekada. Dhe unë mendoj që, ndoshta e kam ndarë edhe me Katarea në këtë gjë që a i botimi jashtë vëndit ka qenë edhe një loj ka ardhur për mbarë, sepse ka thënë është një udhëheqës që e lejon mendimin ndryshe në diktaturën e tij. E qartë. Në fakt, më pas për të bërë një kozmetik, për të bërë një kozmetik. Dhe ai jep versionin e tij se pse diktatori
le ta themi, e mbrojti, pasi një nga stigmat e tjera, akuzat e tjera e që është bërë katarese është kjo, pse të ka mbrojtur e mbër hoxha, pra pse nuk burgose, duke patur parasysh që vepra jote aty këtu, në atë kohë është komentuar si një vepër kundër regjimit. Je versionin e ti, Kateria, po qëndrojmë te këtë takim me diktatorin. Në është një shpjegim që bën Katarin në këtë intervjis, për posë si sa stigmës, që ka ekzistuar atëherë dhe më pasër gjithmonë në emrit të një shkrimtari ka ishtë matë sa Kateria. I thotë, një shef shteti dhe partije do të donë të linte për shtypje të mirë ndaj shkrimtarit. Po shkrimtarit ndaj ti, pra si e ka përbaluar Katare, si që të regon takimin me Verogjën? Kjo që thot jo është që se cili ka luajtur anën e ti ose lojnë e ti, shiko, gjdo udhëheqës, qof diktator, qof jo diktator, në ëndrat, historia ka dëshmonë që në ëndrat e tyre kanë që të bëjnë personaje, historik në letërsinë, pra më tepër kanë përshyven që pavarësisht nga interesat e përditshme të jetës njeriu, të sigurisë, familjes, të mbijetesës, që në këtë rast e takojnë Ismailin Kadares, Enver Hoxha kishe nevoj për të. Enver Hoxha për ato egon e ti, narcisizmin, për të ushqyer narcisizmin e ti, dhe se cili ka parë,